Nukam nejcet mu kuriosira pak ma herët. Jela nom, ty bet pasani jem kon tu pe glocja të nalt. Just plan, at nitë, mam nitë, ndisha me tolë, rejam dhe faj qësoj. Robin, nuk niva se kë është që me fshi sa të bëjke. E, edhe i thash. Lije, bre, lije, që është rrana, në për. Êshtë e vërtit që kështë të i ro fshis, ro, po kjo, kjo për thët, nuk po mi me duru robën e këtë farm lidhje që për në thjim, se për full pa lidhje, sans për marvesh, vesh për më hup. Po, a, une, pi hupi kohë, po dhe se sigurisht argjenda, të e ledzu, më fakt, të e ri ledzu për të 700 herë anatomin. Kalamam, si këtë thirën e meni herë, jo, më që, po me ta thash, hajt pak t'i ndresi flok, jo pa grem, i buna dhe do ushtrim edhe që me ta. Qa po më qyrë mu, qa di unë, unë kesh jashtë, në sens dhe ishtë, ftoft, jashtë acar, hina mrena, vish pak mund dhe.